As një përgjigje për fatë keqë. As një shpjegim për çështjet me interes madhor që preokupojnë shqiptarët. Është momenti të bëjmë qartë se këto pyetje vijnë jo thjesht nga Partia Socialiste. Këto janë pyetje që i shtrojnë për ditë infermierët, të punësuarit në spitalet e Shqipërisë. I shtrojnë mjekët, i shtrojnë pacientët, të cilët janë kategoritë që i ruajnë më shumë peshën e rëndë të papërgjegjshmërisë, të amullisë dhe të korrupsionit në sistemin shëndetësor. Ndoshta ministri Vasili nuk është koshient dhe nuk ka se çfarë thotë për faktin që po e çon drejt humbjes sistemi shëndetësor në Shqipëri, që ka dëshmën për papërgjegjshmërin e ti, që duhet shoqëruar me largimin e ti një orë e më parë.